A, moj, nej. E, Po të fol, fillim të kanë s'po të marrë vesh aty, a je a, si. a, a pse? E kam dhe një dost, një farë Shpresë Gëzimin, kum harru me, me përshëndet. E kam jaran, edhe ai s'po të merr vesh ku po fol me gramatikë A qështu. Shpresë Gëzimi, a? Po, e kam dost, Ani e kam të çfarë emër përshëndesëm. bukur, shpresë edhe gëzim Gëzim, brenda. po. Edhe shpresa, Na përcjell, shpresa për non jetën stop na për. përcjell, Apo, po, a? po. Të përshëndesim Shpresë Gëzim. E, bre Naim. Po kishe, ke pas krye për gjatë shkollë, do ti? O, Do të s'fa marr shkolla vesh. kum kryone ku ku Ha. për mu. Kur gjo s'isha ku të kry hiq. Jo. Jo ty, be, tash për sho, po ballafaqona me sfidat e jetës. Oh, Më rona- me sfidat e Më jetës. rona ishte martesa. Ti shka kanë martu në vakt tonin, a ko mirë, be, ta, shka ke marrë, ti shka ja ke hjek do vakën e ke po. Po. Ta shka bo keqe na em. Pse? Ti shke konë kohë tem, të kisha kallzu ti shka është zërë. Qitë kohën tona? Ku, shka jem të hjeko na em. Ha, pse? Atë shmikuhen. Ha? E, e gjitha një femën në diskotekë. Po? Pet barkin. E mirë, thash fit koka. Ha, pet! E pet. Trupin fit, tha shkoj fitness, se ani shkoj kur erdha në shtëpi, hiç një hiç e kish pos një far shokën e. Klidh sikur plesë një herë, frymën për ta dojke. Kur e ka zgjidh shokën, pak kur ka dol barki fund. Aja kur gjo. A sa një më rënë to, Ja, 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 që të kallzoj çka më ka ndodhur, Jetë ran kam me hjek. të kallzu. Po? E gjeta një femën, se tash me bo femën të mirë, po do kushte, pare me mojt. Po dhe, që është ka pas leon jona për, e, me metër që erdh me të... Ti kishe nomi gat? Jo. Që që s'u ka matë mu? Që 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 kja motë në 74, një herë dhe mos e kanë qirë. Ja ka pas mirja metrën e vogël. A, metër të vogël e ka pas një herë. Se ma të vogël e në konë metra. Ma të vogla, po. Edhe e ka qitë 2 metra. Si e normal. Ka mat herët ty, mos tanin për ata. Jo, e ke dho provimin ti herët. Mirë. Ata mos tanin. Për 2 cm të ka pas leon duket. Për 2 cm Po, na dhe, jem, po. Kam ka ndodhur, tash ka të ty. Tash me mojt femën, tash na jem me mojt. Me marr të keqe, qysh me çu jetë me to. Po. Me marr të mirë, po do të me investu. Çka me investu? Jo, që të kallzoj tash. Ha. E gjeta i femën, ma ndriqë të, Po? se strokë që atje e di. E gjeta i femën, na jem, unë pëlqej, hajte, Tha zemër, tha qëre, do të me investu, tha në mu, shka po do bre? Tha vallaj, tha me mi fry buzë, tha se është në në trend. Trend, mirë, ani mirë, bëll. Hajde mi fry buzë, na Edhe tani me bo edhe unë fotografi. Po, po. Edhe po kuptoj ke se çdo 6 muaj. A Edhe çdo ma- 6 Po, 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 muaj? shfryshin. Unë kam menu që një herë, E mora rrogën në Gjermani edhe një herë të te, a po se kenë rrumo kurse, jo të na. E mora rrogën në Gjermani 2000 euro, rap, se botox, se sene, e fryta e nreqa, trap, ta më në kom nreq, na e mja bona buzë, ballon. Ma boni blok, ma mur tjetri. Ku kush ka po të vike i noti? Fry buzë tonë e post të tërkosh ma i noti. ma pak mirë. Po, Si i notit? Meta pa kurgjon. Pa femën, hajt, hajt, dilni për diskoteka, tash e kështu Tha isha dasharu, na vetë çaja që të ka fry, buzë të frynë edhe s'investoj mo. Ma bët, le të ketë Gatshme. Po de, ta marr hazë se kara jaroni që ma mur. Edhe e gjeta na jem një me buzë na. Ha. Hajde, dolëm, po dolëm, sene, s'po baza javën e parë, dytën, tha zemër, tha, peshe, tha, do të me investu pak, tha, shka, he? Tha, thash, mirë, bre, ka kek, shkej, tha, jo, këtu po, tha, po, do të tha, këtu, tha, po kam qef me rrit, tha. Jo. A me bon, tha, silikon. Silikon, ne, me bëjsha men, ka 4 euro është një, një copë e silikonit, dy copa 8 euro e fryje bëj gumë. Tha, po, më, s'ka problem, a di. Mo, tha, a, a ki prej me, thash, valloj, po, Po. thash, për silikon, thash, me stanin. Ha. Që të thash, ta kryone. Koko në em. Ha, kur gjo si këtu, shka ish ka me investu. Jo. Jo, ja karone herë me... Ja, E, o, koko në em. Po më thirë në Greqi, ku të keme shku. Jo. Ishin portale ren. Ko me marrë gjithë ato para në em, tash i kom tho po. Ha. E kom pas dhe to kret Lipjani, ma ka pas një baba. Edhe çato. Me lon, unë vike edhe noti pi shokëve edhe Po dojsha. dhe po. Edhe i pa ta thonë që po, Krenaria. te shes tokën, thash në del ku del, edhe më vyshin pare e t'ja therën për Greqi. Ha. Shkoj atje i kish fry, po ja kishin pas një keq. Jo. Njona shku me njona. Edhe qash tani me shku mi drejtu të shkreta. Ape. Krejt pare shku me. Ha. E shita edhe traktorin, ta ma ne fryna këtu, nejt ma kish fry njoni këtu. Rup, Jo. Po. Qa, qa për kalem zezën, fa fatit keq. Shkun kejt paret, thash, te thirret, kish pos frajer ne, mëse këmë s'më ka kallzu hiq. Ha. E thirra Eranin, thash, pa ja kon sa me s'ma ngos ta femnën. Thash, o t'ja Eran, ta femna jam, thash, është. Tha, ja, jam, ja, ja, jam, ja, thash, a disa parën, i kom dhonë, thash, unë tu investu këtu. Thash edhe, a përshë që shku më fry ko. Çka tha? Ti e ke fry, tha këto, në këto tha barabar. Po, pasha zotin. Ma rasti bërë, Ai bile pa pare. ai pa si cent hiç. Ha. Ai ka ditë ku me fry, shkoi meqëm. Qa me bo kalem zeza? Ka me bon vi kej note meta pa femën më keshën ketë. Ai drejtohen më keshke, më ma i keqi. Ka, ka, non, t'ja kom lyja pet diskoteka. Ha. I këqysh ata që i lypsha, jetë që janë të fryne edhe këtu edhe këtu, që mos Po. me investu mu. Po, Hajt, hajt e gjeta një të kamaranit. që të kamaranit. Kamaranit, rregulli. Hajte, hajte një muje, dy tha zemër, do të tha pak investime, ha se gjitha një diskoteka po më vjen nati me dal. Thash po mirë bre, kokë s'ka nevojë, thash mirë kokë këto e këto, thash Po. s'ka nevojë me investu. Tha ja tha këtu mirë, tha jam, tha edhe këtu, tha po kam qef tha invest, me investu këtu. Po. Tha, vallah, hiç e hangër. Ja. Tha se një herë kom hangër këtu, një herë këtu, thash për mas tyben e hangra. Ja, që aty më të. Na jem të do të këtu me investu këtu, s'ka e qëtu. Ha, Kejt tu ka babgjyshës për ta qitë ke. jo. Jo, pasha zotin, ato Edhe? e lash kejt. E t'jem shku në em në Kuks. E kom gjetë një me hunë të madhe na. Hunën e gotë. Ha, Edhe që ato e mora. O, para me ndo kur hanke, u do kemi aqu hunën me hangër supën. Edhe be, bëjke, tha kur s'kom po shreja. Edhe i besova se gjitha të hunat edhe s'u në kështë puth të hunës. ja, problemu Po. ko. E mora në em, tani o bona si tregtari kjerrëv, që i morën në Gjermani, të bonën ndeshje, binin në I veqin, drejt. kështë ma shtrejt. U gjithë që të të hangë, po, e po si të përshkon. E mora në em, e pët, me në rejq hunën në shpak, ma një 1500 pu. Ku sa do pore këtu, që si kanë mjekë, këtu, e të nejtë hunën, pak uaj e sene, po, po të qoj zoti, i shkanë bo e jesh me mërne. Ha, Ko, ko non. E Mos- të rriti menin, t'ja nise me hin TikTok. mos thuj që ta morën edhe që ato. Jo ma morën, me dy lona, tap, tap, kur se kum po mo. Qka janë lona? A, me, me dy lona, në, në TikTok të kalzej ma vën. Ma morën ato me hunë të madhe. I shko mirë le, që ashtu që ja hunën kur t'jep supën, me zbazon. O, do të moru se në TikTok të fshin tash ti. Ha, Ha. çka me bon tash na em? Ja nisin TikTok ajo. Edhe këto me defekte se do, çka i tamam jo të smut. Si shkon fort me shëndet mirë, apet edhe ato në Shqipni. Po e han ke drejt që se në porzit e nita që to. Po e mirë ti. I shkoj më rrëdhir, po na dru bëll tash nosht. Se më thonë ata E Shqipni nxejtë. sa e nxej, po. Edhe ra me fjet na jem, po do kemi lënë sahatin çdo orë me cingru me shti shpareti dru. Do e mirë to. Ti bën po tre e vërtetë kjo. Po. Si u bëj keni orë, trrr, unë e syt më shel që ashtu kap të shpareti drunin këtu më. Klop, klop, mas një orë apo shumë. Tu kujtunin atë, u lualla u tesha na im, sholla u tonijaj. U tesha, thash ta paguj një raktar. Po, Thash unë e flaj me grua e mi shti drun kaftore. Po. Po. Flaj e shtin drun kaftore që ishin kanë harxhu drun. Mu më ka zo gjumi, njovën e tretë për sho, këshyr, s'ka drun. Ku raktari son, pe qej qeben, ma kish pas kap grun e kish ti ngjirë. Rëp! po, Shka pa thash raktar këtë, tha vëllai ma shtin drun, sa të të nxej. po ka nxej këtu. Edhe ai ma mune. Ja, Po, daj. pasha zotin. Ma na fok prej në sonë s'ka, edhe që shka ba të thëmë? Ja, Safia, hajt. Pasha zotin. Zorës mërë me gjithë femna sot natyrale, unë kam morë mollën e pa buzë të holla, ne mu. A po, a? Pasha zotin po, edhe po kushtojnë. Që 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 se di edhe. Qëre më, ku e kanë modelin e mirë, kur s'ka investu, kur gjo heq. Ha. O e qika, po kujtojnë femna që vish do të mi trash buzë, na djemë kemë qefit një buzë trasha. Ha, de, he. Tja, po kujto Miria nuk ka pare mi nrejs busta, o pasha zotin jo se li kanë pa asfalt e kishtru. Ato bane kish bo na ime, 300 orë me vazhdu. Po vet natural do të me konë. Po, dhe Sa po. jo me pak na im se pasha zotin marum. A natyrale pe lypa? Natyrale për na im se po investojnë edhe këto po e shfryjnë, investo, a, di, shfryju inshallah. investo, me bo me lonë që ashtu shka po bëjke si peshkve. Ha, inshallah, inshallah e gjon. Se di veç boll Lype, zarabo. lype. Investu kam Lype, boll, lype. Mos o na, S'po po. lyp. Ha? liksht. Liksht? Inshallah bëhet veç a provova me hunë të madhe, atë smuta, atë rifare, atë mërdhevta. Ha. Hiç, po pres. E shkova ne, që gjojna i sen ka marrë veç lakmi po të morën pasha A, zotin. që- që gjona i sen qka, Po pe të mor- pe ban po. pjenë mu këtu, a? Po na i mu, po edhe me gjetë një femën të mirë sot, po ta mashtrojnë më në TikTok se punën e Leonit se ka zova. Leoni po kushtoj ke 400 euro me ta gju. Po? E, ja dit, gratë tona një Luan mi a gju një javë des ta kthejnë në shtëpi. Merre çu ka. Për Luan, ku po shkon të shkon, po shkon e pagu Leonin. Hajt. Leonin, hajt. Mas dy javëve kthehet. Kështu që në rrezik jem, na gjenerata jam po. Në gjojsh, mos na bjerë këtu, maje për veti. Të këqyrim pak. Me këto, me këto, me këto, ka funksionu. E mërë dhe kjo me hundë madhe, jo të këqyrim pak. Me diçka tjetër, na sa i Jo, ve tjetër ka zë. Hajdi, hajdi Shqipen, bashkë e bojmë Shqiponjen, e duam Shqipnien, shumë e dojmë Kosovën. Hajdi, hajdi Shqipen, bashkë e bojmë Shqiponjen, e dojna Shqipnien, shumë e dojmë Kosovën. Po na vjen Tirana, se kështu gëzohet nana Shkupi dhe Prishtina, hajde bashkë porina Lugina Ulqinin, fjalën na kanë çuen Me i bo bashkë trojet shqiptare, e bashkë me festue Hajdi, hajdi Shqipe, e bojmë bashkë Shqiponjen, e dojna Shqipnien, shumë e dojmë Kosovën. Hajdi, hajdi Shqipe, e bojmë bashkë Shqiponjen, e dojna Shqipnien, shumë e dojmë Kosovën. Hajdi, hajdi Shqipe, e bojmë bashkë Shqiponjen, e dojna Shqipnien, shumë e dojmë Kosovën. E, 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 vërtet, ishte kjo e tëra. Fleni mirë, ëndrroni bukur dhe zgjohuni në paqe. Ku Natën e do që mirë. Jeni, Zoti ju rujt natën e mirë. Mirë u pafshim javën tjetër.